Miliona të pajustifikuara, dyshime për pastrim parash dhe në rastin më të mirë evazion fiskal. Janë këto, sipas demokratëve, pjesë e dosjes së titullares së prokurorisë së krimeve të rënda Doni Kaprela, i gjendur në tryezën e komisionit të pavarur të kualifikimit, duke vërtetuar për demokratët se ky i fundit është, si e quan ish ministri i drejtësisë Ali Beaj, vegël në duart e pushtetit për të kontrolluar hyrjedaljet nga sistemi të prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar. Përpara se të jap vendimin për Doni Kaprelën, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka për detyrë të verifikojë më së paku dy informacione të reja për drejtuesen e prokurorisë së krimeve të rënda. Së pari, të konfirmoj që Doni Kaprela, në konflikt hapur interesi, është takuar gjatë periudhës që ishte nën veting me antaren e trupit gjykues, atë të vetingut, Valbona Saxhaktarin. Për këtë deputeti demokrati sugjeron shkallës së parë të vetingut të kërkoj tek kamerat e sigurisë së prokurorisë së krimeve të rënda në muajt nëntor-dhjetor. Së dyti, një pyetje edhe më e vështirë. A është Doni Kaprela pjesë e dosjes 339 e kapur në përgjim me bandën e Avdylajve duke biseduar me kreun e bandës Astrid Avdylaj? Përgjimet e dosjes 339 janë bërë në kohën kur Doni Kaprela drejtonte në atë kohë prokurorinë e Durrësit dhe Astrid Avdylaj u arrestua për armëmbajtje paleje, por mpas u lirua si i pafajshëm. Përgjigja për pyetjen e dytë i erdhi shpejt si lizë blunga nga prokurorët e çështjes 339 Vladimir Mara dhe Tritan Prençi. Prokurorët mohojnë përfshirjen në përgjimet e dosjes 339 të Doni Kaprelas në komunikim me antarë të grupit Avdylaj. Akt të pa precedent i quan Partia Demokratike këtë përgjigje të dy prokurorëve, të cilët sipas Silis Blu nxorrën sekretin hetimor në shkelje flagrante të ligjit për të gënjur në favor të shefit të tyre Doni Kaprela. Faktet, sipas reagimit të Partisë Demokratike, ndodhin pikërisht në dosjen 339. Këto e provojnë përgjimet e muajit janar 2018, duke qenë se tani Doni Kaprela e ka cënuar sekretin hetimor, leti shkoj deri në fund, të urdhëroj të bëhen publike përgjimet audio të bandës Avdylajve në muajin janar 2018, kur në makinën e kreut të bandës u gjet një armë paleje 9mm dhe Astrid Avdylaj u arrestua në flagrancë. Reagimi i Partisë Demokratike vjen duke i kërkuar organeve të vetingut që ta detyrojnë Doni Kaprelën të përgjigjet, nëse ka urdhëruar dhe firmosur lirimin e kreut të bandës së Avdylajve dhe nxjerrjen e tij të pafajshëm në janar të 2018-s, kohë kur ajo drejtonte prokurorinë e Durrësit.